Bonsoir. Enfin, je vois pas positif. Finisce il gol, spero che ta Ghega Bessa Pei. Luka Tetikës, Prishtina.
Yeah.
Në disiplinën 800 metra me balës, në kategorinë 1000 metra, femra, grupmosha, disiplina 1000 metra. Vazhdojmë me grupmoshën u 14 femrat. Banuši. Vazhdojmë, Branjeri Banuš Dokale. Stop, oh, rëvnej. Andaj, bëllin e gorës.